ajo përkatësia ime, le të themi, nga pikpamja politike, pranë krahut djath, pranë Partisë Demokratike, është e vjetër, është familjare. Po. Mjafton të shihni si vinë familjare dhe e kuptoni shumë qartë. Unë vetë jam 195. Është vërtet që prindrit e tu janë miq familjar me Berishën? Janë miq të vjetër, se kanë qenë student më parë profesor Berishës. Kështu që patjetër lidhja është e ngushtë dhe është prej shumë dekadash. Kështu që ishte krejtësisht normale, po për kë do e kishte ndjekur më parë, edhe para zgjedhjeve të 2021-shit, unë kam qenë qartësisht haptas dhe mediatikisht mbështetës i Partisë Demokratike. Kjo për të kuptuar diferencën, por ndërkohë që në atë periudhë patjetër vëmendja ishte tek emergjenca, tek pandemia, nuk në mënyrë absolute nuk mendoj dot që ndonjë mjek duhet ta kishte syrin në vend tjetër përveç se tek kriza. Momentin kur kriza mbaroi dhe në mars 2022-shit zyrtarisht neve dolëm nga faza akute, kemi thonë disa herë kët, thjesht i duhet çik më tepër kohë politikës për të pranuar që po kemi dalë. Nga i moment pastaj ne kthehemi të gjithë qytetarë normal me ato drejta tona.